Rënja e aktivitetit tregtar dhe kufizimi i sektorit të ndërtimit në jug të Shqipërisë kanë thelluar papunësinë, sidomos tek gratë dhe të rinjtë. Zyrat e punësimit kohët e fundit po bëjnë përpjekje të orientojnë kërkuesit për punë tek sektorë të tillë si turizmi, artizanati dhe prodhimi i veshjeve për eksport. Korrespondenti ynë Raymond Kola sjell hollësit. Në Gjirokastër papunësia po thellohet dita ditës prej uljes së ndjeshme të shkëmbimeve tregtare, por dhe kufizimit të sektorit të ndërtimit. Dhjetra objekte ndërtimore kanë mbetur të pabanuara në pjesën e poshtme të qytetit për shkak të ofertës së ulët të tregut. Gjirokastër është një qytet me emigracion të lartë dhe kriza e emigrantëve shqiptar në Greqi ka bërë që gjithnjë më pak ata të drejtohen blerjes së banesave në Shqipëri. Zyrat e punësimit formatuara me një profil të ri për një nxitje të punësimit përmes informimit për tregun e punës, po bëjnë përpjekje që t'i orientojnë gradë dhe të rinë drejt sektorëve të tillë, siç është turizmi dhe artizanati. Drejtori i zyrës së punësimit në Gjirokastër, Eduard Pesha, thotë se ka bashkëpunime konkrete, si me biznesin edhe me punëkërkuesit në këtë drejtim. Sot të kesh një profesion është më e përshtatshme për të integruar në tregun e punës, sesa të kesh një diplomë e cila nuk gjen hapësira në tregun e punës. Pikërisht për këtë arsye ne jemi fokusuar kryesisht tek formimi profesional në bashkëpunim me drejtorinë rajonale të formimit profesional dhe me Fondacionin Gjirokastër. Kemi organizuar disa kurse të formimit profesional, siç janë rroba qepsi, guzhin, operator social, floktore, gurgdhëndës, drugdhëndës e tjera. Kurset e formimi profesional po bëhen për pjekjet i përshtaten pikërisht këtij tregu, thot zoti Pesha. Ai përmend orientimin drejt mjeshtrive të përpunimit të gurit, të drurit dhe të hekurit, për të cilat qyteti është dalluar dhe ku ka nisur kohëve të fundit të shoh një frymëmarrje të re për punësim. Zoti Pesha thot më tej se orientimi drejt aftësimit profesional po bën që të rinë të interesohen për këto kurse afatshkurtra. Ka, thot ai, gjithashtu edhe një kategori të gjerë emigrantësh që janë kthyer dhe që profesionet e tyre në emigracion kërkojnë t'i aplikojnë edhe në Shqipëri. Pikërisht për këtë përpiqemi që kurset e formimit profesional t'i përshtaten zhvillimit të rajonit tonë. Për shembull, në rajonin tonë është investuar nga qeveria shqiptare 5 milion euro për riparimin e kaldrëmeve të rrugëve karakteristike të qytetit Gjirokastrës, të cilat kërkojnë dhe një fuqi punëtore të aftësuar në këtë profesion. Profesioni gurgdhëndësit në qytetin tonë është i vjetër dhe tradicional, por sot ai ndodhet në duart e një brezi shumë të vjetër, rreth 65-70 vjeçar, dhe ka nevojë që të freskohet me punojë instërim. Pikërisht për këtë ne në bashkëpunim me formimin profesional organizuam një kurs të gurgdhëndësve. Zyrat e punës po bashkëpunojnë edhe me disa kompani të mëdha tregtare në rajon, të cilat synojnë të hapin vende pune në prodhimet e veshjeve për eksport. Dy prej tyre janë tashmë në fazën e sjelljes makinerive dhe kanë premtuar mbështetjen për disa dhjetra vende të reja pune. Në Gjirokastër nuk ka të dhëna zyrtare lidhur me shifrat e papunësisë, por analistët e ekonomisë vërejnë se rajoni ka nevojë për një mbështetje pasi po shkon drejt niveleve të ulta të varfërisë. Ndikimi i krizës greke, rënja e shkëmbimeve tregtare, si dhe largimi i disa investitorëve të vegjël, kanë një ndikim të drejtë për drejtë ekonomia e qindra familjeve që mbahen me të ardhurat nën minimumin jetik. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.